Sa të bëj unë sapin, aty prisni, ja? Mos u largoni, dëgjuat? Mirë. Haj, ik, haj, haj, ik. A më jaqë pajtoni? Në të flasi veti parë. Mira i të fronë. Bardhi pajtonë. Nuk du, për ikane. Amaj. U pajtuat! Ama plase për të folur. Unë plase, ti plase. Dhe ato shkutat e kujdestarës t'i jaroj. Pa shti bëja unë, si shti bëja. Mos qëllohe. Dhe të fuste dhe t'u imbo drumë si në futi mua. Unë e madhe, bukë më për shokë. Gjithë të qa. Kushe pa kriminali? Unë nuk e di zotë jopi. Unë të kanë para ta, kanë një copë herat. Mirë, mos u lërgo, merë një copë të bardhë dhe buloj e viktime. Sigur. Kush ishte? E njihni? Ne jemi tjeti morës, nuk njojmë njeri. Pa po ta shihni, e njihni? Zotë oficer, zotë oficer, zotë oficer, ta jemi mua zotë oficer. Jam e koromati jeti morës. Ti e pe kriminalin? Jo zotë oficer, unë isha në dyqan, kam se të puse vjetra. Pa që më të dërdo dhita tere? E ti, merë qojmë kosur. Jo tash, si do ta bëj furnizimin unë tani, mos u lërgoni jo tash. Zoti Lito Jova. E? Zoti Kuestor, ata që ishin Berberani sol, si edhe ty punëtor të bashkisë, një tjetër ka ardhur vetë. Të presim. Si jërësi? Luigi, mund t'i marrësh. Po t'jetë nevoje, të rasim prapë. Ju faleminderit. Dilni. Sandro, keq, shumë keq. Po të vazhdoj kështu, një dit do të mbaj kurorën për ty. Ose unë për ty, Luigi. Ciao, Sandro. Ciao. Të parin atë që ka ardhur vetë. See you, see.